Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Habit eksperti, kur mos e konsumoni bananen në këto orar, ja dëmet që sjell. Nga të gjitha vaktet që konsumojmë në ditë, mëngjesi është më i rëndësishmi i organizmit. Nga të gjitha vaktet, mëngjesi duhet të jetë i plot edhe i shëndetshëm. Këshillat e ekspertëve thonë se në mëngjes duhet të hani sikur të ishin mbretër dhe mbretresha, në sensin e marrjes së ushqyesve të rëndësishëm, siç janë vitaminat dhe mineralet dhe ushqyesit e duhur. E megjithatë, këto këshilla shpesh bien në vesh të shurdhër, falë stilit kaotik të jetesës dhe jo vetëm. Në shumicën e rasteve njerëzit nuk kanë kohë të ulen në tavolinë dhe të hanë mëngjes, ndaj mjaftohen me një banane. Ky frut është padyshim mirëbërës për organizmin dhe i vjen në ndihmë zemrës dhe trupit. Banania përmban element që mirëmbajnë tensionin e gjakut, luftojnë depresionin, konstipacionin, urthin dhe ulçrën. Ky frut përmban hekur, ndaj stimulon prodhimin e hemoglobinës. Por kur duhet të hahet banania? Në një kohë kur vlerat e bananes janë të pa kundrështueshme, ekspertët janë të ndarë mbi ngrënien e bananes me stomakun bosh ose plot. Disa ekspertë thonë se bananet janë plot me kalium, fibër, magnez dhe pajisin organizmin me shumë energji. Ata thonë se bananet duhet të hahen çdo ditë edhe për vetë faktin se përmbajnë vitaminën B6. Sipas tyre, banania nuk duhet të hahet me stomakun bosh për arsye të tilla si niveli i lartë i sheqernave që jep energji, dhe kjo e fundit është afat shkurtër dhe më pas do të jeni të plogësht. Banania ju ngop shpejt dhe mund të ndjeni të përgjumur ose të lodhur. Për shkak të aciditetit, ju mund të keni probleme me zorrët. Ekspertët britanik shprehen se mirësia e bananës duke shfrytëzuar vlerat e saj duhet të konsumohet pasi keni ngrënë mëngjes. Për më tepër, përmbajtja e lartë e magnezit mund të prish ekuilibrat mes kalciumit dhe magnezit në gjakun tuaj, duke shkaktuar një element të efekteve të kundërta në sistemin kardiovaskular, si thon health.com. Shumë profesionistë të tjerë janë të ndarë në mendimin se fruta në përgjithësi nuk duhet të konsumohen me stomakun bosh. Një mënyrë e thjesht për t'i ndarë ato është duke i kombinuar me ushqime të tjera. Bananet mund të hahen në mëngjes vetëm duke u kombinuar me ushqime të tjera, duke shmangur kështu shqetësime të panevojshme. Ju mund të hani tërshërë me qumësht me banane ose t'i kombinoni me fruta me banane, me drithra dhe me kos. Dhe kështu do të keni vlera më të mira për shëndetin tuaj, duke ditur se ato janë një nga frutat më të mira këshilluar që gjithmonë të konsumohen mbas ushqimit, sidomos mbas konsumit të mëngjesit, citojnë ekspertët e health.com. Banania është një frut tropikal i cili është i pasur me vlera të fuqishme dhe mund të trajtojë një sër problematikash të imunitetit. Ato mund të ndihmojnë gjithashtu në luftën kundër osteoporozës, verberis, depresionit, diabetit dhe problemeve tuaja të veshkave. Këto janë disa nga përfitimet kryesore që do të merrni nga konsumi kafe, sidomos në kombinim me bananen, sipas ekspertëve të Healthline. Ajo parandalon humbjen e kalciumit. Bananet përmirësojnë përthithjen e kalciumit që do të parandalojnë humbjen e kalciumit në trupin tuaj. Prandaj është e rëndësishme që bananet të konsumohen mbas vakteve tuaja kryesore. Ato jo mbajnë zgjuar. Bananet janë të njohura me përmbajtjen e kaliumit që shërben për të rritur funksionet e trurit dhe për të përmirësuar gjithashtu aftësinë e tij. Ato janë një produkt shumë i mirë edhe kundër problemeve të veshkave. Ndërsa përmirësohet përthithja e kalciumit në trup, bananet mund të parandalojnë formimin e gurve në veshka, që mund të parandalojnë edhe problemet kryesore që shfaqen në shëndetin e tyre. Bananet janë një produkt shumë i mirë, edhe për personat që vuajnë nga anemia, pasi mund të rregullojë gjithashtu edhe shtypjen e gjakut dhe të ndihmojnë në balancimin më të mirë të elektroliteve. Për shkak të përmbajtjes së pasur të hekurit, bananet mund të përmirësojnë grafikun tuaj për të luftuar edhe problemet e luhatjes së gjakut në trupin tuaj. Bananet janë një produkt shumë i mirë edhe për problemet e tretjes. Bananet janë të pasur me fiber të cilët përmirësojnë tretjen tuaj dhe luftojnë probleme me kapslokun, si që janë edhe problemet tuaja të diarres. Ato janë një produkt shumë i mirë që ndihmojnë edhe në rregullimin e niveleve tuaja të sheqerit në gjak. Bananet janë një frut perfekt për diabetikët pasi mund të ndihmojnë në rregullimin e glukozës në gjak. Ato gjithashtu ju ndihmojnë edhe në rastit tuaja të depresionit. Ato mbrojnë kundër sëmundjeve kardiovaskulare. Konsumi i rregullt i bananeve është i rëndësishëm për të ulur rrezikun e atakut kardiak dhe goditjeve në tru.
Bananet janë një frut shumë i mirë kundër depresionit. Ato mund të ulin depresionin falet tripofanit që është një aminoacid që regulon humorin tuaj. Lufton inflamacionin. Bananet janë të pasur me vitaminën B6 të cilat mund të luftojnë inflamacionin dhe të ndihmojnë në rastin e diabetit të tipi 2. Kjo vitaminë forcon sistemin tuaj nervor dhe përmirëson numrin e qelizave të bardhë të gjakut. Bananet japin gjithashtu më shumë energji. Konsumi rregullt i bananeve do t'ju japë energji. Merrni 2 banane pas tërvitjes suaj për të përmirësuar performancën tuaj dhe për të rritur vlerat e saj në shëndetin tuaj. Ndaj dhe ekspertët sugjerojnë në konsumin e bananeve në mënyra të ndryshme në dietën tuaj për të marrë edhe vlerat më të mira për shëndetin e përgjithshëm. Arsyet pse duhet të konsumoni banane janë të shumta. Bananet ndihmojnë në parandalimin e një morit të problemeve të trupit, duke u bërë kështu diçka që duhet të shtohet me patjetër në dietën tuaj për shkak të përfitimeve të mëdha që ofrojnë. Bananet janë një produkt shumë i mirë kundër problemeve nervore. Bananet janë të pasur me vitaminën B që ndihmojnë në qetësimin e nervave. Vitamina B përmban dhe rregullon nivelin e glukozës në gjak, të cilat mund të ndikojnë në luhatjen tuaj emocionale. Bananet janë një produkt shumë i mirë edhe kundër anemisë. E pasur me hekur, banania mund të stimuloj prodhimin e hemoglobinës në gjak dhe kështu ndihmon edhe në rastin e anemisë. Bananet janë një produkt shumë i mirë kundër depresionit. Sipas një studimi të kryer nga Mind, në mes të njerëzve që vuajnë nga depresioni, shumë prej tyre janë ndjerë më mirë pasi kanë konsumuar banane në dietën e tyre. Kjo për shkak se bananet përmbajnë gjithashtu tripofan, një lloj proteine që trupi e shndron atë edhe në përgjegjës për gjendjen tuaj emocionale dhe përgjithësisht ju bën që të ndiheni më të kënaqur. Bananet janë një nga frutat më të mira për shëndetin tuaj dhe si të tilla, duhet të përfshihen me patjetër në shëndetin e përgjithshëm. Bananet përmbajnë elementë të veçantë në mbrojtjen e organizmit, dhe si të tilla janë një zgjidhje shumë e vlefshme në mbrojtjen e shëndetit tuaj dhe parandalimin e komplikacioneve të tyre. Bananet janë një produkt shumë i mirë edhe kundër shtypjes së gjakut. Ky frut tropikal është i pasur me potasium dhe në sasi të vogla të kriprave, që u mban gjithashtu nën kontroll nivelet tuaja të shtypjes së gjakut dhe ndihmon në balancimin e shëndetit tuaj. Duke përdorur atë vazhdimisht në dietën tuaj të përgjithshme, do të arrini të parandaloni edhe komplikacionet e tyre. Gjithashtu bananet janë një produkt shumë i mirë edhe kundër dhimbjeve të kokës. Pregatitja e një milkshake me banane duke u përzier gjithashtu edhe me fruta të tjera, si që është edhe mjalti në të, mund tjetë gjithashtu një qetësues shumë i mirë i stomaku dhe ndihmon edhe kundër nervozizmit dhe dhimbjeve tuaja të kokës. Dhe edhe ekspertët këshillojnë përdorimin e saj në mënyrë të vazhdueshme në dietën tuaj të përgjithshme, duke parandaluar komplikacionet dhe duke sjell rezultatet e duhura. Gjithashtu, bananet janë një produkt shumë i mirë kundër pickimit të mushkonjave. Përpara se të aplikoni krem kundër pickimit të mushkonjave, provoni të fërkoni me brëndësinë lëvore së bananes për mbi vendin ku jeni pickuar. Shumë njerëz kanë treguar se me sukses do të arrini të parandaloni edhe irritimet e lëkurës suaj dhe të sillni rezultate më të mira shëndetësore në dobi të organizmit dhe gjithashtu në lehtësimin e këtyre shqetësimeve. Duke ndjekur këto trajtime, do ta keni më të lehtë që të integroni të gjitha përfitimet e bananes në trupin tuaj. Gjithashtu, truri juaj do të përfitojë nga vlerat e bananes duke u përdorur vazhdimisht në shëndetin tuaj të përgjithshëm, mund të jetë një zgjidhje alternative me dobi të shumta në organizmin tuaj. Dyqi studime të shkollës Twickenham në Angli janë ndihmuar në provimet e tyre gjithashtu edhe me konsumin e këtij fruti. Ato janë një nga produktet më të mira për shëndetin tuaj. Bananet janë një produkt shumë i mirë për tretje. Ajo ju ndihmon që të ktheheni në aktivitetet e jashtëqitjes normale, edhe të rregulloni kështu dhe të kaloni më lehtë kapsllëkun pa pasur nevojë për laksativ. Ajo është një produkt shumë i mirë edhe kundër ulçrave. Bananet përdoren si ushqim kundër çrregullimeve të zorëve për shkak të elementëve të butë që ajo ka. Gjithashtu neutralizon aciditetin dhe zvoglon irritimet e stomakut. Vëmendje, informacione në këtë video kanë në për qëllim që të plotësojnë. Të mos zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor. Dhe nuk kanë në për qëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bonit like. Dhe ta shpërndani dhe të në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.